ech kon na ton de te kai kon ski pas da chance ci bu na ta ski na pas da arme ci ci ta ci bi vrat ta ci se na pas arme po ni ki na pas ci fu ta mi mri ta ci se na ka bistu ma na na ka bistu tu sta ke le ci ne ka bistu ka von ni se ka teror pa na ol hech po ki ski na pas chance e ne ma shumë ti na vje keq që s'kena mujt ta me mbrojt, a s'kena mujt me bërt kërë kanë bro, a s'kena mujt me bërt kërë kanë zhvërës. Edhe kanë zhvërës, a s'kena mujt me mbrojt, dyet që në kokë tu. Dhe përdojnë forca serbe, masi që i kanë vra 147 viktimat këtu, ma ndi i kanë zhvërës. I kanë zhvërës, krejt, fijim, fijim, asë që se kanë ljo këtu. Masi që i keni vërës jo? Po, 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 i kena zhvërës, krejt, i kena vërës, nuk e di sa ka ngatë, të se kom datën e sakt. Ish mas dy jave i kanë zirë krejt, fijim, fijim. E qka ka ndodhë mandej me trupat e pajet? Ma trup, me trupat e pajet i kanë qumë bëtë në ka pas, a qenë në Serbi, për Travesel, në Valan, në Breznik, në Suadol, a qenë bëtë në qëta venë e në gjinë, bashkë bobe, më gjinë Suadol. Dhe më një kanë shpërnda viktimat? Dhe kanë kallë, e në kallë të kallën, tret kot kollën dy në kona bërtam një jashtë dyrve të kollën me si cunga ata dy në bërtam ka nej 3 të takate dhe kena rrës si cunga edhe ku e nërë djemë të tyne nuk i kanë gjotë ku me gjotë jenë e kollën po më theta i gjotë tjene dhe mungëshi a dem tha me mujt me aqjel gujt tha bobën e në gjotë tha që ka posë dhëmë tonë tha për rafsh me mesh me aqjelin gujt i ku morë dyrë martura ja ku më si njën këtoni ku më zori ja ka kësi fërqi ja ku më qjel gujt. E po, tha, bash, bo, me, që kjo ka. Kjo ka qenë njona prej mënyrave për me identifiku. Për me identifiku, shosë, në shkë mujtë me gjotë, kjo të kodhën krejtë. Ta një kodhë një farë zeqe salije, një farë shama moslije, një zoja smonit, aje gru, kona e ko pare zone, që ashtë të kanë kodhë, a s'ka mujtë asë mërë dy pas kërgjit, ka pas kukë të zërës, që ashtë të në përkëli se kanë kodhë, me 3 disë që të cungë pare 2.000 e kaltë. E, në me thomë asakër të mërshme, po, a petë thëm ka herë fort me që mbjëm që s'na ta nuk e pej pej mërimje në qashtë. Po, njeri, njeri ma i fort se guri. Njeri ma i fort se guri. Qas ke mboja kërë nga mlukit me, me kapu qa me se e të mësmi po familjarë të din trotë në tukë të nësë senet. Po, njeri do të me mbetu e do të me kuj fort të me të nësë senet. Se na, kërë kemi një slutë, na kemi një që i bashkëtë pëshujna për Serbije, po, u duhet me, me qëtë kemë pasë me qëndru me ta. Zotja Leo, a e kujtoni, a e dini të qëfar moshave kanë qenë viktimat e kësaj masakre? Viktimat kanë qenë moshave ndryshme. Kanë qenë prej